shumë përparime në mjekësinë moderne kanë punuar për të minuar procesin e diagnostifikimit. Një apati intelektuale në mjekësi, një paafësi në komunikim, në sqarim të kushteve të pacientit, një moskokçarje, një neglizhencë vërtet turpëruese. Duke se mjekësia të paktën aty ku po praktikohet çdo ditë, larg kufijve të kërkimit pioner që ne kemi menduar, ka rënë në këtë gjendje të dhimbshme dhe po bie vërtet një herë të keqe tualeti. Katër faktorë janë të dukshëm që kontribuojnë në këtë gjendje në të cilën ndodhet mjekësia sot në krahasim me pacientin. Procedurat e diagnozës që shpesh heqin dorë nga shkaqet, sindroma sëmundjesh të menduarit, dhimbje të ndryshme, raskapitje, lodhje kronike, zorë të irrituar e sëmundje të tjera pa fund dhe shqetësime që ka pacienti, shpjegohen dhe thot pacienti, jam keq doktor, dhe mjeku i thot, ndihesh keq, çfarë ke? Aha, okej, do t'ja pun disa ilaçe dhe çdo gjë do bëhet mirë. Çfarë vlere ka dhënë një mjek në këtë rast? Çfarë zgjidhje ka dhënë ai? Ose nuk di për të zbuluar shkaqet, por dhe as nuk pyet pacientin aq sa duhet. A është aty për të kuruar, apo thjesht ai është një asistent farmacist? Duket që shumica e sëmundjeve bëjnë pjesë në këtë kategori. Unë shkoj tek mjeku, ai më dëgjon vetëm 3 minuta dhe plotson një recetë dhe çdo gjë mbyllet. Unë besoj se mjekët po shmangin përgjegjësinë e tyre ndaj pacientëve. Me këto diagnoza presh se biskotash. Emërtimi i një grupi simptomash me shkakun e tyre të panjohur është një akt bosh dhe kjo s'është mjekësi. Kjo është thjesht një mekanik dhe jo një mjek. Çështja e dytë është çështja e qëndrueshme e specializimit. Natyra një specialisti është se ata janë specialist për ndonjë sëmundje të caktuar ose për ndonjë sistem trupor. Por shpesh nuk përfundojnë të njohur veçanërisht mirë me asnjë pacient të vetëm gjatë gjithë jetës së tyre. Dhe kësajt i është lënë puna e mjekut primar të përgjithshëm që të njohë individin dhe t'ia përcjellë këtë një specialisti të caktuar njohjen e tij. Por si funksionon sistemi? Ju shkoni tek mjeku përgjithshëm dhe i familjes, ai në shumë raste nuk ju kupton ose ju pyet shumë pak dhe as ju pyet gjëra gjatë të zbuloj shkakun dhe ose do t'ju japi një recetë me barna ose do t'ju çojë te një specialist që nuk ju njeh fare, që ju pyet akoma dhe më pak, që ju fut në procedura analizash të kushtueshme, në aparatura të kushtueshme dhe u dini me një varg sëmundjesh ose me një problem të madh tjetër me ilaçe apo edhe me ndërhyrje kirurgjikale. Ku është intelekti i mjekut? Ku është hetimi i tij? Kurioziteti profesional i tij? Ku janë shkaqet që ai duhet të zbulonte? Dhe a janë këto ilaçe dhe ndërhyrje që mund ta rregullojnë këtë sëmundje apo mund ta bëjnë më keq? Dhe u përfundoni tek një mjek që me gjas nuk do ta shihni kurrë jetën tuaj. Dhe ai u thot: "Më vjen keq. Ju duhet të operoheni." Pa njohur rrugë tjetër përveç gjymtimit trupit tuaj, pa shikuar sa kohë ju duhet për rikuperimin tuaj, dëmin që mund të shkaktoj, dhimbjet të cilat ju do t'i keni më pas. Ky proces referimesh siguron që sistemi të mbetet jo personal, ku kaq me dëshpërim të lartë duhet të jetë i përqendruar te pacienti, sepse ai është qendra e gjithçkaje. Çdo pacient që vuan nga sëmundje kronike meriton të jetë një subjekt i një hetimi rigoroz nga një mjek. Nuk duhet të ketë një kur një vizit 3 minutë ose 5 minutë pa një vazhdim të mëtushëm. Përveç nëse çështja është kuptuar qartë, nëse rruga e zgjidhjes është e përfunduar, sepse kjo nuk është as njerëzore, nuk është as profesionale. Ne kemi nevojë për mjek të specializuar, ne kemi për individ, për njerëz human që ta ndjejnë dhe të futen brenda trupit pacientin me mendjen dhe dijen e tyre, jo vetëm për sëmundje dhe sisteme trupore. Por për mjek që të zbulojnë shkaqet dhe mos shohin pacientin si një burim të pastër fitimi për ta zhvatur nga çdo anë. Unë do të shtoja këtu se shëndeti është në thelb gjithë përfshirës. Ai ndikohet nga të gjitha aspektet e stilit të jetesës së dikujt, duke përfshirë gjendjen mendore dhe sociale, ashtu si të gjitha pjesët e panumërta lëvizse brenda trupit tonë. Pacienti sot është braktisur më shumë se kur. Dhe treta është teknologjia dhe farmaceutika. Mjekët po urdhrojnë pacientët që të kryejnë ndërhyrje të panevojshme në shumë raste. Japin barna pa fund, pasi shohin imazheri dhe aparatura. Ata mbështeten thjesht te farmaceutika për shërimin.
por sa e njojnë ata atë ilaç, sa ja shpjegojnë pacientit efektet anësore që mund të lëjë ky ilaç në trupat e tyre, sa fitime marrin ta mjekën farmaceutika, sa herë dhe përdhimjen më të vogël të japin qindra mi lek analiza, apo të fusin në sonda nga poshtë, nga lartë, anash dhe mbrapa, thjesht për një gromësirë. Dhe kjo është vërtet ironike. Kjo është qasja e mjekësisë. Atëherë sot shëndetin dhe mjekësinë e treton farmaceutika dhe jo mjeku, i cili është kthyer një ngranazh vetëm për interesin e tij dhe jo të pacientit. E katërta është nxitja monetare bazuar në numra. Faktori 4 është një stimul i ofruar pikërisht për mjekët, sidomos në spitalet dhe klinikat private, që është në përputhje me numrin e pacientëve të trajnuar dhe jo nga cilësia e trajtimit që ai duhet t'i japi. Nuk është një përvojë e rrallë të shkosh në një spital dhe mjeku për një orë ose edhe për më shumë mundet të ketë komunikim me ty 10 vetëm 2 minuta apo 3 minuta. Dhe pastaj shkon prapë te një pacient tjetër për 2 minuta apo për 3 minuta, duke mos kuptuar se çfarë ndodh me këtë pacient, duke mos e njohur të pacient, duke mos i njohur historinë shëndetësore dhe problematikat që ka ky. Shëndeti është shumë i ndërlikuar dhe kërkon shumë faktor për t'u trajtuar dhe për t'u zbuluar si një çështje që mund të zgjidhet me kalimin e pacientëve kaq shpejt për 2 minuta sikur të ishin ripa transportieri. Njerëzit nuk janë makina, ata meritojnë respekt pikërisht nga mjekët që duhet të jenë human. Kanë dikime që luajnë në këtë sistem, që dalin shumë për te kompetencave të mjekut të cilat duhet të kufizohen. Ligje dhe rregullore duhet bëhen më të forta për veprimet që ata bëjnë, për gabimet mjekësore, për sigurimin që duhet marrë publiku në të gjitha format për gabimet mjekësore që mund të ndodhin një njerëzit dhe të shoqërohen gjithashtu me funksione të ndryshme të ndryshimit të këtij sistemi, i cili kompenson mjekët dhe profesionistët, por nuk kompenson njerëzit dhe të sëmurët pra pacientit, dhe nxit një sjellje në mënyrë apo në një tjetër duke e bërë dhe banale dhe duke shikuar pacientin si një thesë me kasht apo si një përfitim dhe si një portofol. Kudoherë që gjenden probleme në të gjithë sistemin, është një pikë të fajsosh individet për to. Ne kemi nevojë për një rishikim në mënyrë sistematike dhe rrënjësore ta ndryshojmë këtë sistem që më shumë po prodhon sëmundje dhe më shumë ka dështuar në mënyrë triumfale. Sot pacienti po ndihet shumë i pakënaqur me trajtimin që ka marrë në kontekste të ndryshme mjekësore dhe shumë po urejnë profesionin e mjekut dhe shpesh po shohin si matrapas. Duke pranuar të gjitha këto mangësi dhe mangësi të tjera dhe një perspektivë që duhet të ndryshojë, në qoftë se kjo nuk do ndodhi, emri mjekut duhet hequr nga lista e profesioneve të quhet mjek dhe duhet zëvendësuar me një emër tjetër. Ju falenderoj.